me sa hetimet paraprake, mendojnë nga faktet e mbledhura dhe nga provat që objektivi i sigurt i atentatit ka qenë shoqëri Kalemi 74 vjeç. Megjithatë kjo është nga pistat e ngjarjes. Prokuroria, policia lokale, organet e hetimit, specialistë e ardhur nga Tirana po hetojnë disa pista duke përfshirë edhe pistën ku kuptohet që motivi kryesor i ngjarjes ka qenë eliminimi i shoqëri Kalemi 74 vjeç. Ndërkohë mund të bëjmë edhe një rezume apo panoramim sa i përket ngjarjes, mënyrës se si ndodhi atentati dhe gjithë kronologjia nga mbërritja në vend ngjarje, pra ku do të ndodhte ky ekzekutim i automjetit dhe deri në largimin dhe djegjen e automjetit në një fshat në afërsi të Gjirokastrës. Po, ngjarja ka ndodhur rreth orës 23:30 në lagjen numër 3 të Memalijait, ku në lokal ndërsa qëndronin shtetasi shoqëri Kalemi 74 vjeç, klienti Marcel Çela 47 vjeç dhe Gledian Muka i cili shërben dhe kamarier në këtë lokal 36 vjeç, ka ngelur të vdekur në vend nga breshëritë e një automatiku të një personi që i cili ka dalë nga një makinë që udhtonte në rrugën kryesore të kësaj lagje. Unë e vazhdimisht ju kam prezantuar me këto, bëhet fjalë për rrugën kryesore të lagjes ku ndodhej, pra është rruga që përshkon segmentin kryesor përballë lokalit. Automjeti ka kaluar për gjatë kësaj rruge dhe më pas për të drejtuar në qendër Memalijait. Një person ka kaluar, një automjet ka kaluar për gjatë kësaj rruge, dyshohet me tre persona brenda ku njëri prej tyre ka qitur me breshëri Kalashnikovi, duke ju marrë jetën tre personave që unë përmenda, ndërkohë që ka ngelur i plagosur shtetasi Artur Kalemi, i cili aktualisht është në repartin e reanimacionit në spitalin e Gjirokastrës. Më pas automjeti është larguar dhe sipas policisë lokale është gjetur i djegur në fshatin Beja të Mallakastrës, pra bëhet fjalë për fshatin Beja të Mallakastrës, ku është gjetur automjeti, dyshohet që të jetë qenë një automjet luksos X5, i cili është përdorur për këtë atentat. Aktualisht strukturat e antikrim, policia e katër qarqeve, bëhet fjalë për një angazhim maksimal të policisë të katër qarqeve, Berat, Fier, Vlor dhe Gjirokastër, në lidhje me identifikimin dhe më pas ndalimin e autorëve të kësaj ngjarje të rëndë, dhe aktualisht hetimet vazhdojnë ende me intensitet. Ndërkohë që ti jesh pranë perimetrit të sigurisë vendosur nga uniformat blu në vend ngjarje, edhe një intervistë që ke marrë nga një banor. Ke parë banor të tjerë që qarkullojnë në zonë, që kanë filluar të, mund të themi, të ecin në rrugët e qytetit apo në atë zonë, atë lagje, pra në lagje nr. 3 të Memalijait, ku ka ndodhur edhe ngjarja? Apo vazhdojnë të jenë edhe të stepur, të friksuar, edhe mbase evitojnë dhe shmangin atë segment? Zona është aktualisht bosh, ma dje dhe biznese, disa biznese që janë këtu kanë ullur qepenat dhe kanë mbyllur dyert, pra një pjesë e bizneset, se disa kemi një ose dy bizneset cilat më sak një biznes, me sa shofim është vetëm një biznes i cili aktualisht banorët janë të pakët që kalojnë në këtë segment rrugor, nga të dyja krahët trotuar është një prej rrugëve kryesore të qytetit, me gjithatë janë të pakët banorët që kalojnë në këtë pjesë rruge. Kuptohet që kjo ngjarje ka dramatizuar dhe aq më tepër vendin në cilën ka ndodhur. Bëhet fjalë për një vend në qendër dhe mjaft afër bashkisë së qytetit. Ndërkohë, Blerim, ke intervistuar edhe një banor të fshatit që i njitë të tre persona që kanë mbetur viktima, si mund të themi shënjestrën kryesore të bleshërisë së plumbave, por edhe dy individet e tjerë që mbetën aksidentalisht të viktima, kamarieri dhe një individ qytetar tjetër i Memalijait që po konsumonte kafe në atë ambient, në atë lokal. Pra u prononcua për ngjarjen, por ndërkohë kur gazetarët dhe mediat e pyetën se sa për gjithë historikun edhe pse ka rënë pre e këtij atentati, u tërhoqu, distancua menjëherë në lidhje me këtë ngjarje. Pse mendon se pati atë lloj reagimi individi në fjalë, pra banori i zonës që njihet të tre individet, por edhe shënjestrën kryesore të sulmit 74 vjeçarin? Në që se do perifrazoni më sak banorin e zonës, ta që tre kanë qenë njerëz të mirë. Pra si pas banorit të zonës të tre, viktimat e këti atentati nuk e meritonin këtë fund në qofë se do themi këshu, këtë fund të jetës tyre. Pra këtë tha banorit zonës dhe kjo ishte që tha që tre janë njërës të mirë. Ndërsa stepja e ti ka të bëjë si me stepja në gjithë banorve të Memalijait që pasuja tragjike të kësaj ngjarje duhet kemi parasysh që Memalijait është qytet i vogël, në për vite nuk ka pasur ngjarje të tilla të rënda, ngjarje të tilla tragjike. Njerëzit kuptojnë janë të lidhur me njëri tjetrin, siç janë qytetet e vogla të lidhur me njëri tjetrin dhe kanë shumë të vështirë të prononcohen për shkaqe të tilla,
aq më tepër kur bëhet fjalë për bilanc të tillë që kemi 3 viktima dhe një të plagosur. Pra vetë për masat e ngjarjes i stepin banorët e Memalijait. Unë jam kod ju them që banorët nuk prononcohen. Banorët janë të stepur nga kjo ngjarje. Pra të stepur dhe të distancuar sa i përket historikut të familjes Kalemi, dy tentativave për ekzekutim të dy fëmijëve, dy djemve të shoqërisë Kalemi që mbeti edhe viktimë e këtij ekzekutime. Pa tjetër, këto janë sketat e policisë që ju i bëni të ditur apo për banorët. Kemi atë reagim që ju e patë zotrin që tha që qoftë shoqëri Kalemi 74 vjeç, qoftë kamarieri dhe klienti nuk e meritonin të, do të thënë, kanë qenë njerëz të mirë. Spaku perifrazoi zotrin që kemi intervistuar.